rrugët për çkun në xhenet dhe për çpëtuar nga zjarri i xhenemit. Pra ato që ka vizion për botën tjetër janë nga më ndryshmet. Si puna atij që dhe me këtë mbyll kishte 6 vajza. Kush është sprovu me vajza e din. Një nga kur vje vajza parë elhamdulillah, kur vje vajza dytë elhamdulillah, kur vje vajza tretë elhamdulillah, thon njerëzit baba nëna thonë më elhamdulillah se deshën djalë. Me të sprovu me të katërtin mërziten shumë. 6 vajza. Edhe ku ngeli shtatë zonë prap i natë spëjzet dhe gjumit e dy. Edhe bashorti më shumë aty në shtratë rotullohu majta zgjatha. Me ndodhe si t'ja them. E më në fund i tha bashortja ime po e po lindi vajz e didi jo këtu më ke baba. Drejt rrugën dha ndryshoje se 7 vajza nuk i bajdot ma. Dhe ajo i tha, me menquri, i tha, për ti e di që si bëj unë, ato i bëni madhi zotë. Kush mundet do të gudzoj, thot, unë bëj kryes. Tha, unë nuk kam gjëndor me gjithë e mregullia i zotit gjithësis në barge, ka femra, nuk i bëndot asgjë. Ase bëndot më të bukur, as më të shumtuar. I ka dy duar si a bëndot 4, i ka dy këmë si a bëndot 4, i ka dy sy si a bëndot 10, që të shikojshim nga gjitha anet në gjitha dimensione. Ska forsi riu. Edhe u kthy edhe qajtin, u kthy bashortja dhe qantën kraun tjetër këtë e zuri gjumi. I madhi Zot janë zjerë në ndër ditën e gjykimit. Edhe vështirësitë dhe hallet e mëdha që ka ajo ditë. Dhe në bazë të veprave që i dilçin pa u vendos vajzat, i dilçin për shkon zjarr xhenemit dhe i tha i madhi Zot çojini në zjarr. Dhe e morin. Po i madhi Zot kishte i sebeb madh, se don sebeb i madhi Zot me na mbrojt nga zjarri i xhenemit. Shkon për të hyrë dera par, vajza par. Shkon nga e dyta vajza dytë. Shkon nga e treta vajza tretë. Shkon nga e katra vajza katër. Shkon nga e pesë vajza pesë. Shkon nga dera e gjashtë, shtatë i ka xhenemi, vajza gjashtë. Shkon nga e shtata bosh, gati për ty. Se mendove ti vlla dhe motër të begatofti i madhi Zot që Zoti jep kot vajza dhe kot djem, çdo gjë ka llogarinë hyjnore. Prandaj mos u mërzit. Leja mëshirusit madh, sa ai nuk na don të keqen. Çat keqet na doja, ai na krijoi na dha miliarda të mira falas. Dhe kur e pa veten duke hyrë zjarr xhenemit se s'kishte vajzën e 7, i del gjumi. I shumë i friksuar. Si imagjino të shohësh skenat e ditës gjykimit. Zot na ruaj kur të shkojmë realisht nga zjarri i xhenemit, na jep xhenetin tënd o Zot i madh. Amin ya rabbal alamin. Sa u zgju, ai shumë ishte i friksuar sa u zgju dhe bashortja. S'folja as i fjalë bashortja ju kthy. Guxove dha. Nuk linde vajzë, mos e shpi. Allah, Allah. E të shudit i dhe bashortën e ve. I tha, po linde vajzë, mos e cë. Tha vajzë du. Se mos me cë shpim që. E gje i qik burë, këshu burë zamoni. Mos me cë shpi, i tha. I tha, u bashortë, pare se të fleje, the tjetër gjë. Tha vajzat janë mërgulli. 6 vajza, kush rrit thot provedi 3 vajza i edukon dhe i nxjerr në jetë, e ka rrezikun me shku në xhenet. I tha njëri, kishte 2 ai. Tha po 2 i dërguam i Zotit. Tha kush i rrit dhe i edukon dhe 2 dhe i nxjerr në jetë dhe i marton të moralshme, dhe ai shkon në xhenet. U ngret njëri sikur më e ditë dhe për mua që kam vetëm i vajzë. Tha po 1 i dërguam i Zotit. Tha edhe 1 inshallah. Kështu që edhe kush ka 1 të kënaqet. Kush ka 2 super knaqet, kush ka 3, kush ka 7, mos sprovohet pak. Tha na duhet dhe i vajzë, sepse ajo mbrojti nga zjarri i xhenemit, ishte dera e 7 e zjarri i xhenemit. Kështu që vlezër dhe motra, na ka dhënë Zoti situata në jetë që ne mund ta fitojmë kënaqësinë dhe mirësinë e të gjithë fuqishmit. Zoti na falë dhe na mëshiroft këtë xhumat begat, ya rabbel alamin.